vendosi të shpallë të pavlefshëm dhe përfundimin e parakohshëm të mandatit të deputetit Zoti Shkëlqim Selami. Dy deputetët Shkëlqim Selami dhe Dashamir Tahiri të prekur nga ligji i dekriminalizimit, për të cilët Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka ndërprerë mandatin, u janë drejtuar gjykatës administrative duke kërkuar pezullimin e efekteve të vendimit të KQZ-s dhe shpallën e këtij vendimi të pavlefshëm. Nëpërmjet avokatit Fatmir Braka, deputeti Tahiri këtë të enjtë sqaroi se ai nuk e ka ditur që ka qenë i dënuar, ndaj edhe se ka shkruar këtë në formularin e vetë deklarimit. Kur nuk ka dënuar, si mundet që ai të hedhë fallin që themi që është i dënuar apo s'është i dënuar? Sipas Brakës, deputeti Tahiri është parashkruar dënimi dhe ai nuk konsiderohet i dënuar. Ai vendim që nga momenti i marrjes deri në momentin që flasim për riabilitim të tij, kanë kaluar më shumë se 5 vjet. Bile riabilitimi ka mbaruar pa dalë akoma ligji dhe pa hyrë akoma ky ligj në fuqi. Braka ka atakuar vendimin e KQZ-s si një vendim të paplot, të pabazuar në prova dhe të paargumentuar, edhe pse ka kaluar mbi një javë. Bëjmë një kërkesë padi ndaj një dispozitivi të vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, jo të një vendimi të arsyetuar. Megjithatë, kjo është e keqe tyre. I pyetur nga media për atakim në kushtetuese të ligjit të dekriminalizimit, nga i cili është prekur deputeti Tahiri, Braka u shpreh se ai ligj është absurd dhe po sheh mundësinë e depozitimit të padis edhe në kushtetuese. Ligji, për mendimin tim personal, pavarësisht sepse si u votua dhe me nxitimin e tij, them ka absurditete që nuk qëndrojnë, ashtu, aq më tepër. Janë, cila janë këto absurditete? Por sidomos për rehabilitimin e personit dhe efektet e veprimit të ligjit në kohë. Unë plotsoj formular ose pranoj deputet në një kohë caktuar, jo pastaj ligji jep efekte prapavepruese. Janë momente që këto gjykojnë në gjykatë kushtetuese, nuk është momenti tani të ezaurojmë problemet që mund të ketë gjykatë kushtetuese. Një ditë më parë, padinë administrative e ka depozituar dhe deputeti Shkëlqim Selami, ndërsa Report TV ka mësuar se këto padi do të shqyrtohen javën e 2 të janarit dhe gjyqtarët do të përzihen me short me datën 9 janar.